Projekti UNAZ së madhe ku deri më tani janë shembur mbi 600 banesa, pavarësisht plagës ekonomike që ka shkaktuar duke lënë qindra banor të pastre, tashmë po ringjall një nga plagët më të vjetra të shoqërisë sonë, atë të emigrimit për arsye ekonomike dhe pasiguri shoqërore. Të gjendur pastre dhe pas një zgjidhje nga qeveria dhe bashkia Tiranë, të rinjtë këtyre familjeve janë detyruar të arratisen jashtë shtetit për të siguruar të ardhurat të mjaftueshme për mbijetesë. Një situatë tillë dramatike ka përfshirë edhe familjen Sefa në zonën e Laprakës. Kryefamiliari Besnik Sefa tregon vendin ku ka qenë banesa e tij, teksa me lot në sy rrofen se i biri adoleshent është arratisur nga Shqipëria pas shembjes së shtëpisë dhe ai nuk di as në cilin vend të Evropës apo botës ka përfunduar djali. Hera e fundit që e ka parë ka qenë në këtë video të shpërndar nga autoritetet e Floridës ku është kapur si emigrant i paligjshëm. Një problemi si edhe fëmijët na i kanë kontakte, i kanë pas para 4 ditësh edhe më kanë kontakte. Cila është arsyeja që u larguan nga Shqipëria? Arsyeja se fëmijët dolën protest, edhe i ndjekë policia u detyru marrë qanë iku. Ashtu i përlotur, Besniku tregon tragjedinë që ka përfshirë familjen e tij, ku brenda fare pak ditësh dy prindrit humbën jetën pas përjetimeve të hidhura nga shembja e banesës, ku jetuan prej shumë vitesh. Pasojë e shtëpisë mu më kanë ndodhur edhe dhe prindit më kanë ikur. Nga shqetësimi që kanë pasur për banesën kanë humbur jetën të dy prindrit. Për 5 ditë, Ai akuzon qeverinë dhe Bashkinë e Tiranës për aktet çnjërzore të ndërmarra ndaj familjes së tij, ku tashmë kanë mbetur në mëshirë të fatit dhe nuk shohin asnjë të ardhme në Shqipëri. Banesën time kanë qenë para një muaji, nuk na kanë dhënë asnjë lloj shpresë pas çka. Keni marr bonus qiraja ose ndonjë dëmshpërblim? Absolutisht asgjë. Ne jetojmë me qira në një vend tjetër. Nuk e shihni asnjë të ardhme? Asnjë. Me shtetin si është, me punën si po vin, këtu është e pamundur. Vjetra familje në këtë zonë, të cilët kishin një objekt që shërbente si banesë, por edhe si aktivitet tregtar, aktualisht janë të papunë. Autoritetet përgjegjëse nuk kanë marrë asnjë mas për të zvogëluar dëmin që u shkaktohet familjarëve që sot janë në qiell të hapur.